pasi kanë qëndruar 15 ditë në para burgim dy kushurin nga Fushkruja, Klodian dhe Sajmir Gjozi, të arrestuar si të dyshuar për vrasin e bankirit Artan Santo, janë lënë këtë të martë të lirë nga gjukata. Kërkesa është bërë nga vetë organi akuzës, i cili ka kërkuar që dyta arrestuarit të qëndrojnë në masën detyrim paraqitje për akuzën e mbajtjes pa leje të armëve dhe municioneve. Kjo kërkesë u pranua dhe nga gjyqtarja e çështjes, ndërsa pas daljes nga gjukata, avokati i dyta arrestuarve pretendoi se gjukatat kanë shkelur ligjin, duke kërkuar dëmshpërblim financiar për ditët që kanë qëndruar në qeli. Pas lirimit të dy kushurinjve nga Fushkruja, në qeli nuk ka asnjë të arrestuar për vrasjen e biznesmenit Artan Santo.